këtë ngjarje, Sara, të përshëndet, cilat janë të rejat më të fundit në lidhje me këtë. Të përshëndes, Mirela, ishte ora 14 e kësaj të marte, ku fshati Kurja në Roskovec është tronditur nga një vrasje e dy fish. Të bëhet fjalë pikërisht për autorin e dyshuar të kësaj ngjarje, Altin Kuka, i cili pikërisht ka parkuar automjetin pran lokalit ku ishin duke qëndruar dy vëllezrit Lavdrim dhe Gramoz Kurtaj, dhe pa folur asnjë fjalë ka qelluar në drejtim të tyre me breshëri Kalashnikovi, duke i lënë të vdekur 46 vjeçarin dhe 52 vjeçarin. Më njëherë pas krimit që ka kryer 50 vjeçari Altin Kuka, i është drejtuar policisë ku edhe është vendosur, po ashtu nga ana tjetër ka pronuar edhe krimin që ka kryer pas ditën e sotme në fshatin Kurjan të Roskovecit. Në këtë moment do doja të ofroja dhe pamje të drejtë për drejta nga vendi ngjarjes, ngjarja e cila është regjistruar pikërisht pas ditën mes ditën e sotme rreth orës 14. I kësaj ngjarje dyshohet se është bërë pikërisht të sherri i nisur një natë më parë mes djemve të dy familjeve, familjes Kurtaj dhe familjes Kuka, të cilët ditën e sotme babai i njërit prej tyre, pikërisht Altin Kuka, i është drejtuar këtij biznesi në pronësi të familjes Kurtaj dhe siç e theksova edhe më herët, pa folur asnjë fjalë, ka qelluar në drejtim të tyre. Në fakt, sa i përket dinamikës së kësaj ngjarje, do doja që të vijoja lidhur me këtë ngjarje, e cila në fakt Zanafila dyshohet se është prej konfliktit të djemve të tyre, ku gjatë mbrëmjes së shkuar ka nisur pikërisht në këtë biznes që jeni duke ndjekur në këtë pamje të drejtë për drejta, për të vijuar më pas në biznesin e familjes Kurtaj, ku edhe u ekzekutuan mes ditën e sotme vëllezrit Lavdrim dhe Gramoz Kurtaj. Lidhur me këtë ngjarje, në momentin që është bërë, ka bërë edhe vetërzim prindur me njëri tjetrin. Çfarë moshe kishin djemt? Të cilët janë ngrindur adoleshent apo në... Aktualisht që ne flasim janë shoqëruar në polici fëmijët e të dy palëve, pikërisht 21 dhe 18 vjeç të autorit të dyshuar të kësaj ngjarje Kuka, ndërsa sa i përket fëmijët e Gramozit janë konkretisht të moshave 25 dhe 27 vjeç. Këto janë moshat përkatëse të fëmijëve të mes autorit dhe viktimës, ndërkohë nga ana tjetër jeni duke parë edhe pamje të një kamere sigurie e cila është sekuestruar pak më herët nga ana e uniformave blu, e cila do të hedh më shumë dritë mbi dinamikën e kësaj ngjarje që prej mbrëmjes e cila ka Zanafilën, që konflikt banal, ishte konflikt i momentit në këtë biznes që ne shohim, është një konflikt i mbartur, pra dihet diçka për dinamikën e këtij konflikti dhe në mëngjes babai merr armën pa folur godet, pra ka diçka tjetër apo është thjesht një gjaknxësie e momentit që nuk është të kaluar dot? Sa i përket kësaj ngjarje ende nuk është zbardhur në fakt konflikti që ka nisur një natë më parë mes të rinjve, por janë duke u marrë në pyetje nga ana e grupit hetimor për të kuptuar më shumë se si ka qenë dhe ka nisur zanafilla e këtij konflikti, e cila fatkesisht ditën e sotme solli edhe vrasjen e dy anëtarëve të familjes Kurtaj, vëllezërve Lavdrim dhe Gramoz Kurtaj. Ndërkohë nga ana tjetër vijon të jetë me perimetër siguria e gjithë zona ku ka ndodhur kjo ngjarje gjatë ditës së sotme. Ajo çfarë vlem të theksohet është se Gramoz Kurtaj është banues në këtë fshat, ndërsa Altini është biznesmen në këtë zonë, por më herët ka jetuar në këtë zonë, ndërsa gjatë viteve të fundit është vendosur në Fier, por për shkak të biznesit ai vjen çdo ditë në këtë fshat. Ndërsa sa i përket vllajt tjetër Lavdrimit, jeton në Roskovec dhe në fakt në momentin që autori i dyshuar i kësaj ngjarje Altin Kuka i është afruar këtij lokali, kanë qenë biznes të familjes Kurtaj, kanë qenë të ulur pikërisht në karrigët e jashtme që ju jeni duke ndjekur në këto momente, dhe në momentin që autori kësaj ngjarje është afruar nuk ka pasur persona të tjerë në këto biznes përveç vëllezërve Lavdrim dhe Gramoz Kurtaj. Ndërkohë nga ana tjetër është shoqëruar edhe një tjetër person i cili dyshohet se është bashkëpunëtor në këtë krim, por mbetet për të parë në vijim nëse do të ketë një reagim nga ana e policisë lidhur me gjithë të dinamik të kësaj ngjarje, po ashtu edhe mbi dëshmit të cilat në fakt përveç djemve të familjeve
Kurtaj dhe Kukat, të cilët janë të shoqëruar prej më shumë se një ore në komisariat, janë shoqëruar edhe persona të tjerë, të cilët ishin të pranishëm në lokalin, të cilët ndoqët pak më parë një tjetër biznes i cili është në afërsi të biznesit të familjes Kurtaj, për të dhënë më shumë sqarime mbi ato çfarë ato kanë parë gjatë ditës së sotme. E theksoi edhe një herë autori në momentin që kanë bërritur pranë lokalit, nuk ka thënë as edhe një fjalë dhe vetëm veprim që ka bërë ka qelluar në drejtim të lokalit, të këtij biznesi që ju jeni duke ndjekur në këto pamje të drejtë për drejta. Theksoj edhe një herë, dyshohet se konflikti i nisur një natë më parë mes të rinjve është bërë shkak i kësaj ngjarje tronditëse, e cila ka tronditur mbar opinionin publik. Si është përjetuar zona, fshati, banorët aty përreth, si i njohin familjet? Çfarë të dhënash ka? Janë familje problematike, kanë qenë ndje problematik? Apo familje normale dhe ju ka ardhur e papritur kjo që ka ndodhur? Në fakt, ne kemi pasur mundësi të kemi edhe komunikime me banorët të zonës, të cilët jashtë kamerave të sigurisë bëjnë me dije se janë familje të qeta dhe pa problematika të paktën në këtë zonë dhe madje nuk kishin dijeni për një konflikt të mundshëm mes palëve, pasi një ndërpyetje që është ngritur në këtë ngjarje është nëse kemi të bëjmë një konflikt të kaherëshëm mes këtyre dy familjeve, por paktën banorët deri në këtë momente pohojnë se nuk dihet se cila ka qenë arsyeja për cilën është regjistruar kjo ngjarje, pasi ata vazhdimisht takoheshin së bashku, pra autori dhe dy viktimat më herët kanë pasur komunikim dhe nuk kanë pasur asnjë problem mes tyre, por mbetet, le të themi, pista kryesore pikërisht konflikti i nisur një natë më parë mes të rinjve, e cila ka quar më pas edhe në këtë tragjedi me dy viktima ditën e sotme. Një konflikt mes të rinjve, që janë më i voglit 18 vjeç, pastaj mosha është 21 vjeç tjetri. Pra janë të rritur, nuk janë fëmi, nuk janë 12, 13, 15 vjeçar të cilët nxehen një moment dhe ju del babi për zot. Janë djem të rritur që ndoshta din t'i nisin, din edhe t'i mbyllin situatat, problematikat, zënkat mes tyre. Si ka mundësi që nga një zënk e tillë merret automatiku dhe pa folur goditet? Pra besohet që të jetë vetëm zënka e djeshme apo ka dhe një dinamik ndoshta bullizëm, ndoshta ngacmim, ndoshta një grindje mes djemve që ka arritur pika e fundit, ka mbushur gotën, le të themi, mbrëm, dhe mëngjesi sotëm pa folur sjell një vrasje kaq të rëndë në atë komunitet të vogël. Tashmë mbetet kërisht dëshmia e tyre për të zbardhur këtë ngjarje, pasi edhe nga mënyra se si është bërë ky ekzekutim, në rast se do ishte do ishin motive të cilat në fakt do të ishin motive të tjera për rrethana të tjera apo për motive të dobta, të cilat mbetet për t'u parë tashmë, do të ishte pikërisht edhe një komunikim të paktën si fillim ndoshta për t'u sqaruar mes tyre, por duke qenë se autori ka zgjedhur këtë mënyrë ekzekutimi mes pikërisht mes viktimave, duke mos dhënë më shumë sqarime mbi atë çfarë ka ndodhur, do të jenë pikërisht dëshmitë të rinjve për të kuptuar dhe për të hedhur dritë mbi këtë ngjarje e cila në fakt i mori jetën ditën e sot me lavdrim dhe gramoz Kurtajt. Por duket se edhe Altin Kuaj i ka besuar fjalëve që i ka thënë i biri mbi atë çfarë ka ndodhur, por tashmë do të jetë grupi hetimor i cili do të hedh më shumë dritë për të zbardhur të vërtetën e kësaj ngjarje e cila është regjistruar gjatë ditës së sotme rreth orës 14 në fshatin Kurjan të Roskovecit. E qartë, mirë. Sara, unë të falenderoj, ti ndodhesh në një zonë krimive, ngjarje krimi në pavarësisht falteje dhe operatorit, po arrim të shikojmë në fakt vendin e krimit, e japim këtë për hir të lajmit dhe për të kuptuar që çfarë vlere ka jeta dhe se sa të kujdesshëm duhet jemi, sepse një mëngjes normal në një komunitet kaq të vogël është kryer në një ngjarje makabre. Janë hapur dyert e mortit sot në një familje për dy fjalë që kanë shkëmbyer të rinjt ditën e djeshme dhe të mdhenj, të cilët në situatë aty në fakt duhet vetëm të qetësojnë dhe të qartësojnë situatat. Njëri prej tyre rrëmbet në armën dhe shkon në atë dyqan të vogël që ne pam, me ato dy karrige plastike të mbetura si një gjetje të vendit të ngjarjes së krimit dhe bën një ekzekutim të rënd të kësaj natyre. Faleminderit edhe njëherë, Sara.